Përshëndetje, besoj që e keni ndjekur drejt për drejt mbledhjen e përbashkët dy qeverive, kështu që nuk dua të zgjatem me përsëritje të temave që i kemi diskutuar në këtë mbledhje, por përpara se sa t'ia fjalën kolegut Hoti dhe miku tim Abdullah, dëshiroj vetëm të nënvizoj se s'pari faktet. Viktimat e kohës son, faktet, flasin për një progres të prekshëm në të gjitha drejtimet e bashkëpunimit dhe tregojnë se asnjë marrëveshje në shkruar mes nesh qysh nga takimi themeltar i këtij procesi ndërveprimi me mbledhjet e dy qeverive nuk ka mbetur në letër. Marrëveshjet ose kanë përfunduar së zbatuari ose janë në zbatim. Së dyti, më vjen shumë mirë që sot jam këtu posaçërisht me Abdullah Hotin, kryeministrin e Kosovës, i cili me urtësi, me mençuri dhe me kurajo ka zhbllokuar një proces të ngrirë dhe ka hequr një pengesë të vetë vënë të Kosovës duke i hapur rrugë vazhdimit të të vetmes vi sjellje ndërkombëtare që Kosova ka të përcaktuar qysh në ditën e parë të lindjes saj. Dialogut dhe përkatësisë patundur në familjen e madhe të vendeve që ishin kyçe në çirimin e saj, në partneritet të vendosur me Shtetet e Bashkuara dhe me Bashkimin Evropian. Dhe natyrisht që më vjen shumë mirë që tani më tabuja e Schengenit e Rënalt ka rënë dhe e përsëris edhe këtu. Schengeni i Rënalt është projekti i fëmijëve tanë. Një projekt që asnjë burr në çfarëdo moshe qoftë nuk mund ta marri peng dhe nuk duhet ta vonoj duke shfrytzuar mandat përfaqësimi nga populli ynë, këtej dhe andej bjeshve. Schengeni Rënal është një projekt i cili do të ndikojë drejt për drejt në një të ardhme shumë më të mirë për rinin ton, për fëmijët tan dhe për fëmijët e fëmijëve tan. Është një projekt transformus për mënyrën e të jetuarit në një rajon ku duhet bëjmë çmos dhe është detyrimi ynë të bëjmë çmos që të shkëputemi përfundimisht nga e shkuara. Por është një projekt transformues edhe për vetë zgjidhjen përfundimtare të çështjes së madhe të njohjes së Kosovës nga Serbia, e cila mund dhe do të realizohet vetëm në rrugë diplomatike dhe përmes mençurisë, durimit dhe aftësisë për të fituar një betejë si kjo që është diplomatike sot.
nuk është ushtarake. Kosova e ka fituar lirin, Kosova është një shtet sovran dhe i pavarur, që nuk mund të vijet asë në diskutim dhe aqë më pak të zhbëhet nga kushdo qoftë që ende vonon të njohë, dhe i takon Kosovës, na takon dhe ne Shqipërisë kra për kra me Kosovën, që të jemi në lartësinë e sfidës historisë, që të mos e shpërdorojmë lirinë dhe të mos i shpërdorojmë instrumentet e demokracisë në vendet përkatëse, në shtetet përkatëse që ne sot kemi përgjegjësinë të administrojmë, duke krijuar për të ardhmen pengesa, duke krijuar barikada dhe duke krijuar mure që dëmtojnë vetëm ne. Dëmtojnë vetëm shqiptarët në Kosovë, në Shqipëri dhe gjithë bashkë si kombë. Kështu që edhe njëherë dua t'i shpreh kryeministrit dhe qeverisë Kosovës të gjithë respektin, mbështetjen dhe pa diskutim edhe gatishmërinë time për ta çuar përpara këtë proces transformues, duke parë interesin ton strategjik si shqiptar, duke parë interesin ton strategjik si dy shtete, duke u nisur nga interesi ynë strategjik dhe jo duke bërë llogarit absurde se çfarë do fitojnë të tjerë nga ky proces. Teoria që më nxirr një sy mua që t'i dalin syt të dy tjetrit nuk funksionon, po vetëm shkatron. Ne duhet të shohim si do shkojmë përpara së bashku, duke zhbërë kufirin plotësisht, duke kthyer kufirin thjesht në një vi administrative gjeografike dhe në një korridor të lirë për lëvizjen e lirë të njerëzve, të mallrave, të shërbimeve dhe të kapitaleve. E kemi parë se çfarë lehtësimi kemi sjell me kufirin me një ndales. Flukset janë shumë më të vogla se çishin, por përsëri janë aty, sidomos në kohën e pikut. Ne duhet t'i heqim fare. Prandaj na duhet databaza e përbashkët për të pasur informacion në kohë reale për perimetrin e përbashkët të dy shteteve, siç na duhet të bashkunojmë me shtetet e tjera për perimetrin e rajonit. Në ndërkohën që Kosova ka që në 2018, që i ka plotësuar të 95 kriteret një për një për liberalizimin e vizave dhe pret dhe merë refuzime nga Bashkimi Evropian, pa pikë turpi, për çështje që s'kanë të bëjnë fare me Kosovën, por që kanë të bëjnë me dinamikat e brendshme elektorale në vendet ndryshme të Bashkimit Evropian, sipas rasteve kur mblidhen ato konsultat në Bruxelles për të marrë vendime, dhe në ndërkohë që dhe ne të gjithë, se unë po e mësojmë që ecuria në procesin e integrimit evropian lidhet sa me atë që bëjmë ne vetë, aq edhe me atë që s'ka të bëjmë ne fare. Dhe nga një herë, më shumë me atë që s'ka të bëjmë ne se sa me atë që ka të bëjmë ne, atëherë ne paralelisht duhet hapim komplet së paku atë që mund hapim, që është hapësira mes nesh dhe hapësira në rajonin ton për të integruar në Bashkimin Evropian pa tjetër, sepse Bashkimin Evropian dhe integrimin Bashkimin Evropian nuk ka alternativ. Nuk ka alternativ. Ndërsa shpallja e luftrave me Facebook, e me Twitter, e me Instagram, e me shfaqje dhe manifestime kërcënuese, deri dhe dhunshme, ndaj njëri tjetrit, në emër të flamurit, në emër të kombit, në emër të Ismail Qemalit dhe Skënderbeut, janë gjitha pjesë e një farse që ka të bëjë me thjesht dhe vetëm fantazmat e të shkuarës që vazhdojnë ushqejnë në boshllëk shumë kënd që
hallet dhe problemet reale të përditshme i ka të tjera. Dhe janë ato hallet dhe probleme përditshme që ne duhet zgjidhim drejt për drejt dhe që nuk mund t'i ngushëllojmë duke krijuar iluzionet luftrash, e iluzione betejash finale vendimtare mbi dhe internacionale duhet bota e re. Nga ana tjetër, sot kemi dakordsuar disa marrëveshje konkrete dhe për pak javë unë do të vizitoj kryeministrin së bashku me një delegacion modest për nga numri, por për një çështje shumë të rëndësishme, për të firmosur përfundimisht edhe marrëveshjen që e kalon doganën e Durrësit në dispozicion të plot të Kosovës dhe që e kthen portin e Durrësit në një port të Kosovës de facto, që do të thotë çdo mall i ardhur në Durrës për të shkuar në Kosovë, kur shkarkohet në Durrës, është shkarkuar në Kosovë. Dhe aty janë autoritetet doganore të Kosovës që e marrin, e trajtojnë dhe e çojnë lejen për në destinacion. Nuk po zgjatem më shumë, marrëveshjet i dëgjuat, dhe jam shumë i kënaqur që më në fund, imagjinoni se sa kohë kemi humbur, kemi çliruar përfundimisht dhe krahun e punës në Kosovë dhe në Shqipëri, në kuptimin që kushdo që do të punojë në Shqipëri nga Kosova, apo kushdo që do të punojë në Kosovë nga Shqipëria, nuk ka nevojë për të sorollatur për letra pune. Është njësoj si tjetë aty ku ka rezidencën dhe aty ku ka pasaportën si rezident. Ai i Gjakovës në Vlorë, apo ai i Fierit në Prizren. Kjo është një kërkesë e kaershme e sipërmarrjes në dy anët e kufirit, dhe nuk e di sa justifikueshme është që kjo dhe të tjera gjëra që lidhen drejt për drejt me jetën e njerëzve janë vonuar, janë penguar, janë anashkaluar në emër të luftrave imagjinare, ndërkohë që lufta ka shumë e shumë vite që ka mbaruar. Dhe vetëm ajo luftë që ka sot Kosova, që ka sot Shqipëria, është lufta për zhvillim, lufta për zgjerim, lufta për integrim. Faleminderit e njëherë, kryeministër, dhe që të mos vazhdoj më tutje, sepse jam i bindur që ju do t'i plotësoni ato që lash pa thënë, fjala është për ju. Faleminderit shumë, kryeministër Rama, për mua ka qenë kënaqësi me qenë Tiranë sot, edhe nderi veçantë, sinqerisht, për mua që të kryesojmë bashkë mbledhjen e dy qeverive tona, një traditë tani më e etabluar. Më dëshiroj të falenderoj kryeministrin edhe dy ekipet tona për gjitha këto përgatitje që janë bërë, përgatitjen e gjithë këtyre marrëveshjeve që sot i nënshkruam në fusha të ndryshme, nga kujdesi që ne tash në mënyrë institucionale do të tregojmë për shqiptarët në luginën e Preshevës, marrëveshja që për cilën foli kryeministri Rama, e mobilitetit në punë, u i bën bashkë dy tregjet tona në devizit lirë të qytetarve për qëllimet punësimit, ndihmën që ja japë njëri tjetin në raset e fatkecive të ndryshme natyrore, në fushën e kulturës me kalendarët për bashkët dhe projektet për bashkët të filmit, edhe në plot fushat të tjera si që është përpjeket tonat për bashkët për të luftu pandemin COVID-19, mandej në fushën e siguris, në fushën e ekonomis, në luftimin e evazion fiskal dhe në plot çështjet të tjera. Tashun, sigurisht nuk dëshiroj që them fjalë të mëdha të kuptimit historik të këtyre marrëveshje, po jemi bindur që krijoj një momentum të ri në bashkëpunimin tonë ndërshtetëror. Pse? Sepse janë projekte që i lidhin fuqishëm ekonomitë dhe shoqëritë tona, po mbi gjitha, në shumicën për këtyre marrëveshjeve, ne tani kemi një këndvështrim rajonal në qasjen që e kemi, edhe në infrastrukturë të zonë. Projekti i Hekurudës që e lidhë portën e Durrësit me Prishtinën dhe mandej
vazhdon për pjesëtirja të Ballkanit dhe Evropën qëndrore dhe projekte tjera që gjithashtu kanë implikime regionale. Me këto marrëveshje dhe me qasjen që kemë ndërtu, bashkëpunimin që kemë ndërtu me kryeministrin Rama, besoj se si dy vendet tani më shihemi dhe jemi duke punu intenzivisht që të kontribuojmë në stabilitetin rajonal edhe në zhvillimin e mbar rajonit, duke i sjell bashk të gjithë kontribusit e këtij stabiliteti edhe të zhvillimit në rajon. Me marrëveshjen e Washingtonit padyshim është krijuar një momentum i ri jo vetëm në Kosovë edhe në Serbi, po në gjithë rajonin dhe tash ne do të punojmë ngushtë me gjitha vendet e rajonit për të shfrytzuar maksimalisht përfitimet e kësaj marrëveshje, po edhe ndihmës që tash presim ta konkretizojmë në javë të arshme bashkë me BE-n në funksion të tejkalimit të pengesave që kemi në bashkëpunim në rajon. Ne mbetemi të përkushtuar si Kosovë që të jemi burim i stabilitetit në rajon dhe partner konstruktiv e gjitha iniciativave rajonale me vetëmin qëllim që është integrimi euro-atlantik i gjithë rajonit. Sa më shumë që gjithë rajonit dhe në veçantë disa vendet të rajonit shkëputen nga lindja dhe lidhen me perëndimin, besoj që është në interes të gjithë shqiptarëve në Ballkan. Unë pres me padurim që ta mirë pres kryeministrin Rama në Prishtinë, në Prizren, për të vazhdu me dy marrëveshje të rëndësishme, atë të doganave dhe portit të Durrësit dhe për të funksionalizuar disa marrëveshje të tjera, dhe gjithashtu për të zhvillu konceptin e ides se çfarë do të bëjmë që ta transformojmë qytetin historik të Prizrenit dhe ta përgatisim për shënimin e 150 vjetorit të lidhjes së Prizrenit. Faleminderit të njerë, kryeministri Rama, bashkëpunëtorëve të huaj, për mikpritjen edhe punën që kanë bërë dy ekipet tona, dy ambasadorëve tanë, në përgatitjen e kësaj mbledhje qeverisë. Me kërkesën për mirëkuptim për juve që keni bërë pak metra për të ardhur deri këtu, t'ja lëmë në radhë parë radhën atyre që kanë bërë shumë kilometra për të ardhur deri këtu. Faleminderit për konsideratën. Burim Zariqi, Radio Televizion 21. Kryeministër, zoti Rama, fillimisht specifikisht do doja një mendim apo një analizë tënde sa i përket marrëveshjes në shtëpinë e bardhë midis Kosovës dhe Serbisë, sa i përket pikës për hekurudhën që lidh Nish Prishtinë-Durrës. Do thotë se ka pasur kritika të mëdha, themi kryeministri Hoti, për nënshkrimin e kësaj marrëveshje nga lideri opozitës zoti Kurti, i cili ka thënë që vetëm Serbia fiton në këtë rast. Do doja të di specifikisht cili është përfitimi në këtë rast i Kosovës dhe i Shqipërisë apo cili shtet fiton në këtë marrëveshje. Edhe çështja e dytë për kryeministin Hoti, keni thënë me ngulm që asociacioni nuk do të bisedohet në procesin e dialogut me Serbinë pasi që kjo çështje është mbyllur sipas juve. Mirë po kemi një deklarat ditë me parë të shefit e zyres të Bashkimit Evropian në Kosovë, Tomas Sinjog, i cili ka thënë që kjo temë është e hapur në fakt dhe duhet të diskutohet midis Kosovës dhe Serbisë. Dim që është shtyrë takimi i paraparte mbahet javën e kaluar. A keni sinjale që Serbia po e kushtëzon procesin e dialogut me asociacionin e komunave me shumicë serbe? Dhe ndoshta nuk po zgjatem, çështja e tretë është presidenti Trump ka kërkuar nga të dy kryeministrat apo nga të dy qeverit ajo e Kosovës dhe Shqipërisë të hap një ambasadë në Jeruzalem, a do të hap një dhe kur, nëse po? Faleminderit. Mendimi im për marrëveshjen e Washingtonit është i njohur, por në respekt të mundimit tuaj për të ardhur deri këtu dhe pyetjes tuaj, po e përsëris shkurtimisht, spari, marrëveshja e Washingtonit nuk ka asgjë të re, është thjesht dhe vetëm një konfirmim i atyre që janë diskutuar, janë dakordsuar dhe nuk janë zbatuar nga procesi i Berlinit. Por ama marrëveshja e Washingtonit ka një rëndësi të jashtëzakonshme në një aspekt tjetër.
ka rikthyer Kosovën në pozicionin ku Kosova duhet të jetë gjithmonë ndërkombëtarisht. Dhe natyrisht kjo i dedikohet në radhë par kryeministit Hoti. Un nuk jam diplomat i mirë, nuk disha bërë kur dot ambasador i askujt, por kjo është e vërteta sipas meje. Dhe mësimi që duhet nxjerrë nga marrëveshja e Washingtonit është që ka shumë gjëra që ne shqiptarët mund t'i bëjmë vet, duhet t'i bëjmë vet, do t'i kishim bërë vet, nëse nuk do ishim kaq kalamaj sa ç'kemi qenë dhe sa ç'jemi zakonisht kur vjen puna për të shpërdoruar besimin e atyre që na zgjedhin dhe për të shfrytzuar halle, probleme, pakënaqësi, mërzi të natyrshme të tyre, jo që të fitojmë më shumë mbështetje duke i adresuar ato, por që të hapim luftra imagjinare që shkojnë deri në absurdin e hapjes një lufte imagjinare me Shtetet Bashkuara. Kjo është marrëveshja e Washingtonit për mua. E rëndësishme është që t'i bëjmë gjërat, sepse tani përveç se e kemi thënë dhe stërthënë sa erimi ullur në procesin e Berlinit, përveç se e ka thënë dhe e ka stërthënë Gjermania, Franca, Bashkimi Evropian, tani e ka thënë dhe Amerika që kjo punë duhet bërë. Kështu që me gjithë mungesën e modestisë, kam kohë që e them këtë gjë, nuk ka problem, po të paktën kush nuk ndigjon mua të dëgjoj Shtetet Bashkuar, të dëgjoj Bashkimin Evropian dhe të ndjek me rigorozitet këtë vijë, sepse nuk është vija që ne duhet ndjekim nga që ne e kërkojnë Shtetet Bashkuar dhe Bashkimi Evropian, po është vija e vetme dhe që na e imponojnë fëmijët tan dhe fëmijët e fëmijëve tan. Nuk ka rrugë tjetër. Çdo rrugë tjetër çon në qorsë sokak. Dhe pasojat e qorsë sokakut, Kosova nuk ja ka borx asnjë politikani dhe asnjë revolucionari dhe asnjë figure që shfrytëzon pikërisht ato plagë që duhen kuruar, jo për të kuruar plagët, por për t'i përdorur dhimbja dhe tyre plagëve në funksion të luftës vetë politike. Për sa i përket kush fiton, tani unë e di si bën Albini Llogarit, edhe më rezulton që nga vipamja e llogarive në aspektin ekonomik është si vetë administrimi jugoslav. E vërteta është shumë e thjeshtë. Si mund të mos përfitoj ai që ka portin dhe ai që kryen gjithat volum tregtar, importesh dhe eksportesh, dhe përfitoka më shumë një nga aktorët që do shfrytëzojnë portin. Këtë me siguri e gjen Albini, po këtë un as nuk e gjej dot vet dhe nuk kam gjetur njëri që di dy mësime nga ekonomia që të ma këtë shpjeguar përveç se si një moment të lajthitje të natyrës vetë administruse. Përsa i përket pyetjes dytë, Shqipëria është vendi që ka pasur më shumë ebrej pas luftës se sa para luftës, i vetmi në Europë. Është vendi ku ebrejt kanë gjetur stre, mbrojtje dhe siguri aq të madhe sa asnjë ebre nuk i është dorëzuar nazistëve. Madje është vendi ku shqiptar janë dorëzuar tek nazistët duke u paraqitur sikur janë ata ebrejt që kishin marrë në shtëpi. Shqipëria është vendi që ka jo vetëm një lidhje të vjetër historike me Izraelin, po dhe një respekt madh
për Izraelin, por Shqipëria në politikën e jashtme në këtë aspekt është komplet e linjëzuar me Bashkimin Evropian. Tash lidhur me këtë pyetjen e parë për asociacionin, mbesoni në çdo konferencë për media ose sa që dal para gazetarëve, gjithmonë bëhet kjo pyetje, ndoshta janë përgjigjur 20 herë, 30 herë. Edhe gjithmonë keni me marrë përgjigjen e njëjtë. Asociacioni i komunave me shumicë serbe është temë e mbyllur me marrëveshjen e vitit 2013 dhe me marrëveshjen tjetër të parimeve të vitit 2015, ku janë vendosur edhe norma kushtetuese që asociacioni themelohet në përputhje, statuti i asociacionit duhet jetë në përputhje me kushtetutën e Republikës e Kosovës. Dhe me këtë është pajtu edhe pala serbe. Nga ky këndvështrim, unë po deklaroj që asociacioni është temë mbyllur. Është obligim shtetënor i Kosovës i ratifikuar në kuvend në vitin 2013. Unë kërkojnë nga ju që ta shirin ndoshta në kontekst deklaratën që ka dhënë zyrtari ose ambasadori i BE-s. A i përket ambasadës në Jerusalem, shikoni, ne jemi vend i ri, ne kemi nevojë për njohje me marrëveshjen e Washingtonit përveç projekteve ekonomike të mëdha infrastrukturore që ndrojnë komplet konjunkturën ekonomike në Kosovë, po edhe në rajon, ka ardhë edhe një njohje që është tepër e rëndësishme. Çdo njohje është e rëndësishme, po kjo është e rëndësisë pak më ndryshme se ndryshe se e hap një perspektivë krejt tjetër në konsolidimin e shtetësisë së Kosovës në arenën ndërkombëtare dhe mua vjen mirë që në politikën e jashtme ne jemi në njëjtat linja sa i përket parimeve dhe interesave tona në politikën e jashtme me politikën e jashtme të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Do ju lutesha vetëm që të mos përsërisim një natë pyetje. Po, duke qenë se është në vijim të pyetjes së kolegut lidhur me letrën e presidentit Trump, unë do të pyesja për atë që ai ju nxit për të dalë nga nisma 17+1. A do ta ndërmerrni këtë hap dhe me që jeni te presidenti Trump? Ai japën në fillim të kësaj jave bëri dhe debatin e parë me rivalin e tij për cilësitë presidenciale. Për si mbasha ju ka sfiduar që të bëni dhe ju pjesë e një debatit tjilë, do të pranoni të sfidë, dhe për Kryeministrin Hoti. A ka një fatë se kur mund të përfundoj projekti për lidhjen e Tiranës dhe Prishtinës me Kurull? Falënderit. Spari nga e dyta. Kryeministri i Kosovës nuk është i huaj këtu, është në shtëpinë e vetë, po si të qovë është i mikë në shtëpi. Dhe unë i qëndroj besnik asaj që kam thënë qysh në kryetherës, në pranin e miqve, unë nuk flas për punët e brëndshme të shtëpisë. Sikundër jam i bindur për shembull që kur vjen një vëlla nga jashtë në shtëpi të vëllait tjetër, nusja e vëllait nuk i tregon se çfarë hallesh ka me vllajën e vjerrës. Kështu që ka kohë për diskutuar këto, ne këtu jemi bashkë prapë. Për sa i përket pyetjes tjetër, unë jam natyrisht i kënaqur që Presidenti i Shtetit Bashkuar aq më tepër në një kohë zgjedhjesh dhe 1001 sfidash edhe punësh për të bërë, ka gjetur edhe kohën që të më shkruaj mua. Jam shumë i kënaqur për vlerësimin e ti për rolin tim dhe të kësaj qeverie, sepse natyrisht flitet për rolin tim si kryeministri i kësaj qeverie, jo për rolin tim si piktor. Qoftë në aspektin e rajonit, qoftë edhe në disa qëndrime që janë bindje, nuk janë qëndrime oportuniste. Dhe pa tjetër që Amerika, Shtetet Bashkuara, Shtëpia e Bardhë, Presidenti i Shtetit Bashkuar kanë qenë janë dhe do të mbeten
pikë referimi e palëvizshme për ne dhe shpresoj gjithmonë për gjithë ata që kanë përgjegjësinë të drejtojnë këtë vend, por dhe këtu është një por shumë i vogël që ne dëgjojmë, respektojmë dhe vendosim në bazë bindjesh. Harmonia e plot mes meje dhe Presidentit të Bashkuara, gjë për cilën kemi folur edhe personalisht në rastin e takimit në Londër në NATO, mbi 5G-n është bindje nga ana ime. Nuk është imponim nga ana e tij apo e Shtetit Bashkuar. Letra ime për të gjithë drejtuesit e qeverive në rajon, kom par, as më është kërkuar, aq më pak të mjet imponuar nga shtëpia e bardha apo nga departamenti i shtetit apo nga kushdo qoftë tjetër, është bindje. Ashtu si kundër është bindja ime që marrveshjet e Abrahamit janë diçka jashtëzakonshme për linjën e mesme dhe për botën. Gjë që e kam thënë në emër të qeverisë dhe të Shqipërisë natyrisht në këtë rast, ashtu si kundër bashkohem me kryeministrin që nëse në aspektin e përmbajtjes marrëveshjes së Washingtonit, nga i pamja e angazhimeve të dyja palëve, nuk ka asgjë tre, përveç asaj që thash, rikthimit të Kosovës në vendin që i takon në arenën ndërkombëtare pas një periudhe absurde tërheqje në një barikad surreale, lufte me imagjinatën, është edhe fakti që Izraeli njohë Kosovë. Një fakt i jashtëzakonshëm. Një sukses që vetëm për cilin qeveria e Kosovës dhe kryeministri meritojnë në rastin më të keq heshtjen e atyre që flasin e zdin që flasin dhe në rastin më të mirë shprehjen e konsideratës më të lartë. Vetëm për këtë. Një është thyera një bariere të pa imagjinueshme që të krijosh kushtet që Izraelit njohë Kosovën. Natyrisht është merit e pa diskutueshme e Presidentit të Shtetit Bashkuara, por është edhe aftësia për të qenë në vendin e dur, në kohën e dur dhe për të hedhur hapin e dur. Për të hedhur hapin e dur. Që ta mbyll, ne e përsëris kemi qartësisht qëndrimet përbashkëta në drejtimet strategjike, qartësisht, dhe më vjen shumë mirë që këto qëndrime në rastin tonë bërojnë nga bindja, jo nga imponimi apo nga konjunktura. Dhe përsa i përket lëvizjeve konkrete, këto janë çështje jona. Dhe si çështje jona, ne i trajtojmë me shumë kujdes dhe vendosim në momentin e dur gjithmonë në funksion të interesave strategjike të Shqipërisë dhe asnjëherë duke harruar që ne jemi aleat strategjik të Shtetit Bashkuar dhe aleat strategjik të Bashkimit Evropian dhe në politikën e jashtme e përsëris ne jemi të linjëzuar me Bashkimin Evropian. Një fakt, edhe pse koha që jetojmë është kohë e mallkuar për faktet. Shqipëria, deri tani që po flasim, hyrë se ka hyrë në proceset që lidhen me integrimin evropian, mbetet i vetmi vend jo antar i Bashkimit Evropian, që nuk ka lëvizur në asnjë rast
dhe kjo jo thjesht që kur jam un kryeministër, po dhe më parë, nga via e dakordsuar e Bashkimit Evropian në politikën e jashtme. Mund të vi dita që ne të gjykojmë se mund të lëvizim, por kjo ditë nuk ardhur akoma. Faleminderit kryeministër, tash në fillim të mandatit ne pa të marrë disa vendime të vështira, jo populiste, për cilat unë personalisht dhe qeveria u pat kritiku te mase, po cilat veprime atëherë në fillim të qershorit kanë sjell deri tek marrveshja e Washingtonit për cilën foli gjithsesi kryeministri. Pjesë marrveshjes është edhe Hekurudha, Prishtinë, Durrës. Do të filloj me njëherë. Krejt fokusi i qeverisë është në realizimin e këtyre projekteve edhe projekteve tjera që financohen edhe nga donatorët e tjerë, partnerë tjerë, edhe nga buxheti i Kosovës. Mu vjen mirë që sot e nënshkruam një marrveshje për këtë qëllim, që të bëjmë bashkë forcat tona, që sa më parë përfundojmë studimin e fizibilitetit, për ditë modalitetet e ndërtimit të kësaj Hekurudhe që e kthen portin e Durrësit në një port të rëndësisë strategjike prej Evropës qendrore edhe krejt të Ballkanit. Ju e dini që DFC që do të financojë shumicën e projekteve që bërojnë nga marrveshja veç kanë qenë në Prishtinë, kanë ardhur në Prishtinë, një delegacion teknik tani po punon me ministrin tonë të infrastrukturës për të bërë një plan aksional për realizimin e gjitha projekteve edhe për pjesën e Hekurudhës. Është interesim i jashtëzakonshëm i administratës të prezidentit Trump që të lëvizim shpejt përpara për të pa seriozitetin e SBA-ve në normalizimin e marrëdhënieve ekonomike fillimisht në mes vendeve në region për të shkuar drejt zgjidhjes përfundimtare. Faleminderit. Kam një pyetje për të dy kryeministrat, dy pyetje faktikisht, mirë po për kryeministrin Rama foli me mjaft entuziazëm sa i përket projektit të Shengenit Ballkanik. Me qenë se nga zëtuar ekonomisë dhe mbojë mend që proteksionizmi mes Kosovës dhe Shqipërisë ka qenë mjaft i shprehur, dua të di se si do të kalohet nga një ekstrem në një ekstrem tjetër, kur kemë parasysh hapjen e plotë të tregut. Edhe pyetja tjetër ka të bëjë me çështjen e bashkëpunimit në mes të dy shteteve. Ju po folni për projektin e 5G apo 5G, mirë po nuk dëgjova që u përmend fare çështja e roamingut që prek interesin, që ndoshta është interesi më i madh i shtetarëve të dy vendeve. Është një projekt që është diskutuar me vite të tëra, mirë po nuk është futur në zbatimend e shtetarët e të dy vendeve paguajnë në roaming. Edhe për kryeministin Huti kam një pyetje të veçantë. Çështja e financimit të projekteve nga zotimet e Washingtonit ato do të bëhen me kredi apo do të jenë të financuara nga administrata e presidentit Trump? Faleminderit. Së pari, unë jam antiproteksionist i bindur dhe i vendosur. Dhe për më tepër, kur flitet për proteksionizëm për vënde si tonat, që janë vënde që e kanë të domosdoshme të ndërveprojnë, e kanë domosdoshme të hapen, e kanë domosdoshme të zgjerohen në pikpamje të rrezës së aktivitetit ekonomik. Por, gabimi që bëhet shpesh. Disa e bëjnë me qëllim, e kanë bërë dhe vazhdojnë të bëjnë me qëllim. Disa tjerë e kanë bërë dhe vazhdojnë të bëjnë sepse nuk duan të kuptojnë. Dhe disa tjerë e kanë bërë dhe vazhdojnë të bëjnë se nuk janë të interesuar të hynë më thellë, po thjesht ju pëlqen si fabul, ju pëlqen si prall kreshnikësh që ne të mbyllemi dhe të prodhojmë domate, të ham domatet tona, të prodhojmë patate, të ham patatet tona, të vëmë embargo për domate dhe patate që vinë nga vende
që ne nuk na pëlqejnë. Janë kategori njerëzish që nuk kuptojnë lidhjen e thjesht midis të dyjave, midis çlirimit të barierave mes nesh dhe Schengen rajonal. Dhe pyetja ime është e përsëritur. Ma thoni pak pse në kaq vite e keni dëgjuar kaq shpesh që do ishet kufiri, e keni dëgjuar nga ne, e keni dëgjuar nga udhëheqësit tuaj, do hiqet kufiri, do hyni e do dilni pa radhë dhe kjo nuk ndodh. Nuk ndodh kjo dhe nuk ndodh asgjë tjetër si duhet, sepse nëse nuk ndodh në kontekstin rajonal, nuk mund të ndodhi në kontekstin bilateral. Ata që predikojnë këtë, ose janë të qëllimshëm, ose nuk kuptojnë. Shqipëria dhe Kosova nuk mund të vendosin në mënyrë bilaterale, ose më sakt nuk mund të vendosnin që ne po heqim kufirin. Për arsyen e thjeshtë se jo Beogradi, por Washingtoni dhe Brukseli do të ngriheshin dhe janë ngritur faktikisht me një herë sa bëhet një deklarat, gjë e parë, vinë atje edhe thonë Shqipëria madhe. Këta në anglisht. Atëherë, cila është rruga? Rruga është që për interesin ton, jo për interes në i tjetri, për përfitimin ton, jo për përfitimet të tjerëve, ne të hymë në këtë kontekst ku kemi hyrë tani më, pasi dhe Qeveria e Kosovës dhe Kryeministri i Kosovës e kanë futur procesin në këtë rrugë, që ne të zbatojmë katër lirit dhe sot ne folëm për heqjen e kufirit. Keni të sigurt që s'ka si guxon njëri në Beograd qohet dhe thot që është kjo Shqipëria madhe. Nuk ka si guxon njëri të vi këtu nga Brukseli, nga Washingtoni, thot që është kjo. Pse? Sepse ne kemi hyrë në procesin rajonal. Dhe procesi rajonal, i Schengen rajonal, ka dhe një element tjetër që unë kam shpjeguar, rishpjeguar, sërshpjeguar, po kur flet me murin, flet me murin. Që nuk ka kushte, nuk ka radhë. Pra nuk na thot dot ne Serbia në këtë proces, pse bëni me Kosovën këtë, pse bëni me Kosovën atë, do ta bëni një herë me ne ose do ta bëni të dy për një herë fare. Ne do të ecim me Kosovën tani shumë më shpejt dhe do i bëjmë gjitha. Dhe nuk na del dot njëri penges. Ashtu si kundër, ne duhet hecim dhe me të tjerët. Se është një çmenduri, po kur thonë ca, e çove Serbin, e nxove Serbin det. Se me dhe me këta e këshin kap Serbin në tokë, edhe këta nuk e linin të dilte në det. A kupton? E nxore Serbin në det. Me qare nxore? Me kuaj? Me shpata? Me se? Deti është i shqiptarve. Nuk është i serbëve. Porti është i shqiptarve, nuk është i serbëve. Tani, ne të bëjmë i port të përbashkët, e të themi jo, ne nuk pranojmë mallrat e tjerëve, sepse ne i konsiderojmë to mallra me Covid antipatriotik. Shmënduri. Është shmënduri. Prandaj, me shpresoj shumë që kësaj shmëndurie t'i ketë ardhur fundi dhe që mos na rikthehet prapë rrugës e të na shfaqet prapë si një rikthim në bazë. Sepse, po të shohësh të proces, të kujtohet atë gjë që fisht. Ha? Si janë shqiptarët, si që i do armik. Urdo? Për Romingun, di që falti procesi, është bërë një hap i rëndësishëm për gjithë rajonin. Tani ti kërkon roaming shqiptar. Do më thënë ti kërkon gjua shqipe në telefon pa roaming. Dakord? Dakord? Dakord jam me ty unë, s'ka problem. Urdo? Jo, s'ka qenë në njërë zotim që kush flet shqip në telefon s'ka roaming. Këtë zotim s'ka qenë se marim do të ne. Ka parti që e marim dhe këtë. Pa tjetër, që vetë vendosin edhe për linjat e telefonit që janë private. Ne nuk vetë vendosim për këto. Ne vendosim për politikat. Dhe ne
kemi bërë një hap përpara me roamingun rajonalisht. Që të vim nga ajo që thua, që të vim duhet kalojmë nga këtej. Pra duhet shkojmë hap pas hapi dhe të krijojmë hapësirën e përbashkët dhe pastaj në hapësirën e përbashkët ku të gjithë natyrisht do kemi përfitimet e tyre, se ne nuk bëjmë, nuk mund të ndërtojmë një Ballkan ku fitojnë vetëm shqiptarët, edhe të tjerët vuajnë ose humbin, se ideja që ne jemi më të zgjuar, të tjerët janë budallëj, është një ide që normalisht do ta lëmë brava krave. Që shkojmë aty dhe që mos na thot kush ore çfarë bëni ju me njëri tjetrin, duhet pikërisht që ne të jemi me të gjithë njerëz që shohim interesin. Interesin. Mes nesh kemi dhe gjakun, traditën, historin, vllazërin. Me të tjerët kemi interesin. Dhe jemi nisha për t'i rënë interesit ton me idenë që po shqetësojmë tjetër. Mendoj që është me interes të përsëris edhe njëherë qëndrimin që mini Shengeni është projekti i përkohshëm. Interesimi jonë edhe i gjithë rajonit është për një Shengen plot bashkë në BE. Po unë besoj që sot me marrëveshje kemi bërë hapa konkret drejt krijimit të kësaj zone, ta zëmë lëvizjen e lirë për qytetarëve, për mobiliteti punës, pra mobiliteti i plot i forcës punëtore. Sa i përket projekteve me DFC, tani jemi duke diskutuar me ta. Thash më herët që ekipi i tyre ka qenë, vazhdon të jetë në Prishtinë në nivele teknike për të negociuar me qeverinë, me ministritë respektive për secilin projekt, për modalitetet e financimit të atyre projekteve. Besoj shpejt do dim saktësisht se si do të lëvizin përpara. Përshëndetje, Denada Shkodrani, Radio Televizionin Shqiptar. Për ju, Kryeministër Hoti, do t'i bashkohet Kosova nismës së Shteteve të Bashkuara për rrjetin 5G dhe a do t'jeni ju në tryezë në Shengenin Ballkanik në projektin e Kryeministrit Rama? Ndërsa për ju, zoti Kryeministër, ndërkohë që ju zhvillonit të mbledhje me qeverinë e Kosovës, presidenti Ilir Meta ju ka akuzuar juve dhe qeverinë tuaj se në kohën kur vendi është përfshirë nga pandemia e Covidit dhe nga tërmeti 26 nëntorit të vitit kaluar, ju me nisma tuaja, kryesisht me borxhin që po i shkaktoni vendit, por edhe me humbjen e proceseve në gjykatë ndërkombëtare të arbitrazhit, po e çoni vendin në një katastrofë ekonomike. Keni një koment për këtë? Ju faleminderit. Sa i përket teknologjisë 5G, ju dini që ky sektor është i rëndësishme edhe politike, edhe geostrategjike. Prandaj është bërë pjesë e marrëveshjes së Washingtonit. Sot kemi në nënshkruar një marrëveshje për këtë qëllim, për të siguruar që ne së bashku zhvillojmë këtë teknologji dhe e zhvillojmë bashkë me ofruesit të kësaj teknologjie dhe këtyre shërbimeve që janë të besueshëm. Pra që janë perëndimor, që punojmë bashkë me ta dhe ndërtojmë sisteme që janë kompatibile me këta ofruesit të shërbimeve. Sa i përket mini Shengenit, mendoj që u sqarova pak më herët në takimet e ardhshme të liderëve të Ballkanit Perëndimor, ne do të ulemi ta diskutojmë këtë iniciativë, sepse është vetëm në nivel të iniciativës, edhe të sigurohemi që e para ne bashkohemi në këtë iniciativë si palë plotësisht e barabartë, edhe e dyta ndërtojmë një projekt të përkohshëm të lëvizjes së lirë të qytetarëve dhe të madhreve derisa të përmbyllet komplet integrimi evropian i regionit. Tani, vlen e një gjë edhe për pyetjen tuaj si për pyetjen e Elias. Siç nuk mund flas dot për njërin, nuk flas dot as për tjetrin, në prani të mikut që na nderon sot. Nuk e shkel të parim. Por në emër të fakteve, dhe kjo nuk është për autorin e akuzës, është për ju të gjithë. Imaginoni, ka disa kohë që është ngulur në opinion ideja që ne kemi humbur arbitrazhe. Ka disa kohë. Madje një pjesë e njerëzve mendojnë që ne i kemi paguar dhe parat e humbjeve. Po ju çfarë bën ju?
gazetarët dhe media, ç'a bëni? Pse nuk shikoni a është e vërtet kjo? Sepse proceset mbarojnë kur mbarojnë, jo kur janë në mes. Dhe deri më sot që flasim, tani që flasim, të paktën deri përpara kësaj mbledhje, nuk kemi ne asnjë proces në arbitrazh të përfunduar ku ne të kemi humbur. Nuk kemi, thjesht nuk kemi. Dhe kemi skuadra të përbashkëta të avokaturës së shtetit dhe të avokatëve huaj që punojnë për t'i zbrapsur këto vendime që janë të natyrës paraprake. Se mirë ata që e kanë detyrë ndaj një populli tërë që mos ja kërcasin kokoshkës, po të paktën ju duhet të bëni verifikime dhe të ndihmoni publikun që mos mbytet çdo ditë në lumin e gjysmën vërtetave, të cilat jo më kot kanë thënë ata që kanë qenë më të mençur se ne, janë gënjeshtrat më të mëdha. Kemi fituar arbitrazhe, po. Kjo është e vërtet, procesin arbitrazh. Po nuk kemi humbur arbitrazhe deri tani që po flasim. Asnjë prej këtyre arbitrazheve që diskutohen. As edhe një. Dhe vazhdojmë përpjekjet në rrugë legale për t'i zbrapsur vendimet paraprake. Dhe ka dhe një rregull tjetër të artë dhe ligjërisht të detyrueshëm për çdo shtet që është në arbitrazh, që nuk duhet bëj komente. Për sa kohë vendimi nuk është i forcës përfundimtare. Nuk duhet bëj komente, sepse çdo koment konsiderohet shkelje e procesit të rregull gjyqësor. Tani llogariteni vet autorin me këtë fakt dhe imagjinoni se sa shumë e ka mendjen ke Shqipëria, po e lëm me kaq se nuk duhet të hyjmë më thellë sot në respekt të atë sa që thash. Pyetja e fundit. Po. Erdoğan Zeçiri nga Agjencia e Lajmeve e Kosova Press, kryeminist Rama, sa janë të nevojshme këto marrëveshjet e sotme përderisa siç e thatë edhe ju dy vendet po mëtojnë të hyjnë në këtë nismë në rajonalet bashkëpunimit të ashtu quajtur mini Schengeni rajonal e nga kritikët mini Schengeni Novi Sadit përderisa gjitha vendet do të kenë të drejtat barabarta të lëvizjes së mallra njerëzve. Dhe tjetra, nëse më lejohet, se kuptohet pyetja, mund të më përsërisësh edhe një herë? Sa janë të nevojshme këto marrëveshjet e sotme përderisa po mëtohet që dy vendet të hyjnë në këtë nismë rajonale të mini Schengenit? Po pse këto dyja s'kan lidhje me njëra tjetrën? Po përderisa të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor do t'i kenë të drejtat e barabarta dhe lëvizja e lirë e mallrave e njerëzve do të jetë në të gjitha vendet njëkohësisht. Dhe tjetra, keni qenë në krat presidentit Thashë në vitin 2018 kur janë përmendur kompromiset e dhëmshme në tentim të arritjes në marrëveshje finale me Serbinë. Tashmë kjo çështja e kompromiseve është riaktualizuar në Kosovë, ku ambasador të ndryshëm po kërkojnë që ose po theksojnë që duhet këtë kompromise në tentim të arritjes në marrëveshje finale. Sipas jush, a duhet Kosova që ende të bëj kompromis për të arritë një marrëveshje finale? Nëse me lejohet, nëse nuk e teproj, në qëshor keni qenë mjaft aktiv në kundërshtim të propozim akt akuzat, themi kështu ndaj ish dy krerve të UÇK-s, presidentit Thashë dhe kryetarit Veseli, derisa kanë mbetë edhe pak javë, afat kohor prej gjykatës speciale në konfirmim ose jo këtyre akt akuzave, kjo fundit ka nisë, themi, punën në teren ku arrestimet e para kanë fillu. Si po vlerësoni këtë situatë dhe a mendon që mund ndryshojnë rrethonat politike jo vetëm në Kosovë? Spari, faleminderit se pa dashje ndoshta ndihmon që të sqarohet një keqkuptim i madh. Pyet pse i bëni ju këto marrëveshje
bilaterale, kur keni rënd dakord të dyja shtetet që të futeni në atë të madhe. Po mirë, ajo e madhja, si pas perceptimit tuaj, të gjitha këto norma, rregulla dhe dakordësi në veprimi mes shteteve i ka të shkruara në ajër, ajo e madhja është dakordësia që të gjitha shtetet e rajonit ton të mund të bëjnë çdo marrëveshje të nevojshme mes tyre për të garantuar të katër liritë e bashkimit evropian. Dhe që unë ta shpjegoj deri në fund, më ndiq që ta kuptosh se ndërkohë që unë flas, ti si fevziu merr pyetje nga kush ka çu këtu, nuk kemi për të marrë vesh. Dhe ne me atë të madhen garantojmë këtë që ne tani ecim pa si pengesë. Dhe është zgjedhja e lirë çdo shteti. Kosova mund të zgjedh që deri kur X çështje apo X kusht të jetë përmbushur, nuk bën asnjë marrëveshje të kësaj natyre me Serbinë. Është e drejta e Kosovës. Serbia nuk vjen dot tek ne e thot pse i bëni këto ju, se nuk ka. Ne bëjmë dhe do t'i bëjmë marrëveshjen me të gjithë. Sipas kushteve, mundësisë për shpejtësi. Kështu që ky është thelbi. Ky është thelbi, nuk futemi ne në një kazan atje ku duhet zihem të gjithë në të njëjtën kohë dhe në të njëjtën mënyrë. Secili bën zgjedhjet e veta, ama askush nuk e kushton dot tjetër. Dhe kjo është ajo që kam arritur unë i dashur me diplomaci, jo me luftra imagjinare. Për sa i përket kompromiseve të dhimbshme, ato kompromise të dhimbshme i keni sajuar ju. Kur them ju, kam parasysh komentatorët e të gjitha kategorive, që nga ata të kategorive politike, tek ata të kategorive mediatike dhe tek ata të kategorisë historike. Sepse është shumë e thjeshtë. Nuk ka marrëveshje. Nuk ka marrëveshje të një qeverie me i tjetër, të asnjë lloj niveli, jo më të bësh marrëveshje për kufirin që të bëhet fshehurazi. Nuk ekziston. Nuk bëhet dot. Nuk bëhet dot. Shumë e thjeshtë. Në kohën e sotme, në sistemet e sotme, kjo është një fantazi që ushqehet nga njerëz që për arsyet e tyre personale, për arsyet e tyre të pushtetit, për arsyet e tyre të audiencave, për arsyet e tyre të lajkeve, marrin në përkëmb atë pjesë të opinionit publik që nuk ka kohë të hyjë thellohet në informacion. Dhe nxisin dasi, nxisin përçarje, nxisin urrëtie dhe ndaj shqiptarët në disa të vetvendosur që po mbrojnë kombin dhe disa tradhtarë që po e shesin. Se ku po e shesin, se si po e shesin, si realizohet një transaksion shitje i kësaj natyre, kësaj gjë nuk i hyn njeri për fat keq, dhe du t'i hyn ju kësaj, për të thënë të thjeshtën. Çdo i marrëveshje, sa do e gabuar, do dalin dritë e diellit. Do shkojnë në qeveri, do shkojnë në parlament, do shkojnë në referendum, në rast se është nevoja, si do bëhet në qeftë asë kjo? Si do bëhet në qeftë asë kjo? Kjo është talje e madhe, cinizëm, madhe dhe poshtërsi me popullin shqiptar. Dhe e fundit për gjyqin. Unë nuk kam kundështuar në jakuz. As një akt akuz. Unë kam kundështuar dhe kundështoj prap një fletrufe.
s'kam parë unë akoma sot në një akt akuz. Keni parë ju në një akt akuz? Dini ju në një akt akuz? Ka dalë në një akt akuz? S'ka dalë. Ka dalë një flet rufe? Rufe i qelë pastër ditën kur presidenti Kosovës ishte nisë për Washington. Unë me atë flet rufeja marë. Një flet rufe kineze. Si flet rufet që na dilni neve këtu në kohën e dashurisë shqiptaro-kineze. Që godisnin njeriun në mënyrë preventive, që mos binte prej armikut, dhe që supozoj që i kishte lakra në kokë. Atë fletrufe kam goditun. Gjukata ka punë vetë, kur të bëj akuzën gjukata zyrtarisht, s'jam unë askushi që të flasë, sepse s'jam avokat, dhe nuk jam i zotit bëj avokatin, në gjukatë. Kjo është ka që thjesht së s'ka. Por gëzimi disave, për këto fletrufe, është turbi madhë, këtë t'ju. Okej, nëse s'ka diçka tjetër nga Kosova, nga Shqipëria, këtu jemi prapë nesër. Po, edhe me që kërkoj fjalën e parë, ta mbyllim me më të riun këtu. Jemi pa fjalë. Zoti Kryeministri, ju para pak kohësh keni promovu ose keni premtu që do financoni hidrocentralën e Skavicës me fondet e buxhetit të shtetit. Ndërkohë që në Kosovë po flitet për një hidrocentral përbashkë me Shqipërinë dhe specialistë kanë hedhur idenë që Kosova mund të marrë pjesë dhe mund të aktivizohet në hidrocentralin në financimin e hidrocentralit Skavicës. A keni në një koment ju për këtë, dhe përsa i përket financimit të kurudhës, në dritën e marveshës Washingtonit, në dy javë më pas, Komisioneri për zgjerim ka deklaruar që të gjitha kryqytetë të Ballkanit Perëndimor do të financohen brenda projektit të Komisionit Evropian me hekurudhë dhe autostrada. Shifni ju në aliancë midis SBA-s dhe BES, apo një dualitet midis SBA-s dhe BES për financimin e projekte në gjithë një ndritën e marveshës 4-7 në Washington. Faleminderit. Spari, na dojë një lajmë, po respekt tuajnë, po e them sot se do të adigjonit nesër, ne me Shtetet Bashkuara nesër firmosim një marrëveshje për Skavicën që do të financohet nga Shtetet Bashkuara, që është një gest fantastik i vullnetit të Shtetet Bashkuara për t'i shprehur Shqipërisë konsideratën më të lartë për çka Shqipëria ka bërë, çka ne kemi bërë në qeverisjen e vendit në këtë periudhë, për gjitha ato çështje që shprehen në letrën e presidentit, por jo vetëm për to, edhe për të tjera. Dhe po ashtu Shtetet Bashkuara, po ju jap dhe një lajmë tjetër, me që jeni këtu sot miq të nderit, kanë vendosur që në një numër caktuar, që mos i themi gjitha sot, në një numër caktuar mbështetje shëndetësore me respirator në Europë, pjesën e Luanit japin Shqipërisë. I them këto në kënaqësi më të madhe që do mund të realizojmë një vepër të shumë ëndrruar dhe të shumë pritur qysh në vitet e vjetra, si që Skavica, me Shtetet Bashkuara, drejt për drejt. Dhe nga në tjetër,
është e qartë që në Shtetet e Bashkuara kemi bërë dhe do bëjmë gjëra të tjera në vijim si rezultat i një i forcimit më shumë se kur të marrëdhënies së drejtë për drejtë mes nesh dhe tyre, mes shtetit shqiptar dhe shtetit tyre, dhe më lejoni ta them deri në fund, mes qeverisë sotme dhe qeverisë tyre. Dua të shtoj këtë një element. Ne sfida jonë e përbashkët është reforma e integrimit të sistemit elektroenergjetik dhe deri në administrinë përbashkët. Tani në këtë fush, zotria këtu në krahun tim është më izolueson. Sepse për shumë vite dhe në shumë raste edhe kritike, siç është ky rast kritik, ka pasur barrën të administroj financat e Kosovës. Por një gjë që unë di nga eksperienca është që është më lehtë ta thuash sa ta bësh, ama ne duhet shkojmë në këtë drejtim sepse diversifikimi i burimeve në një treg të integruar bashkarisht është shumë potencial i madh. Ne kemi burime hidrike me shumicë, ju keni burime që vijnë jo nga hidro, dhe kombinimi të dyave me pikun e shitjeve dhe me momentet e thatësirës do të ishte një histori suksesi për bashkët. Por nga e thënë në të bërë është në mes një deti tërë, dhe problemi me detin në mes, nga e thënë në të bërë, ku vjen puna kene, janë dhe këto varkat e keni parasysh që mbroj kufit. Keni parasysh që dalin mbroj kufit me varka, edhe i mbrojnë kufit nga ne. Ky është i problem që na vonon. Okej, shumë faleminderit, kryeminist, respekt dhe shumë faleminderit.